këtë pjesë të dytë dhe siç ju thashë në nisje, do të kemi një mjek i cili është një nga figurat më të dashura për ju, sidomos kur flasim për periudhën e pandemisë që e dëgjonim të gjithë me shumë kërshëri për atë që do na thoshte për COVID-19, por patjetër profesioni i tij është edhe më i gjerë, ne e dëgjojmë shpesh të flasë për tema të tilla, por sot Ilir Ali Mehmeti do të vinë ndryshe sepse do na flasë edhe për bashkëshorten e tij, për marrëdhënien personale që ka me Serla Grabovën, e cila po ashtu është mjekë. Mirë se vini, është kënaqësi shumë e madhe t'ju kemi. Mirëmbrëma, faleminderit juve për ftesën. Ne do ndjekim fillimisht një material dhe më pas kthehemi në bisedë. Ilir Ali Mehmeti është një ndër emrat më të dashur, por edhe më të përfolur në periudhën më të vështirë për shqiptarët dhe mbar botën, atë të pandemisë së COVID-19. Mjeku epidemiolog është shpallur personazhi i vitit 2021 nga publiku për punën e palodhur në informimin e publikut për kujdesin që duhej treguar gjatë pandemisë. Informacionet e sakta, qetësia që buronte nga fjalët e tij, e folura e tij elokuente në media të ndryshme bëri që doktor Ali Mehmeti të fitonte simpatinë e të gjithëve. Epidemiologu që la perëndimin për të kontribuar në Shqipëri, duket se përditshmërinë e tij e ka të lidhur fort me këtë profesion fisnik. Mjekësia e ndjek kudo, për te i godinës së spitalit për të zhvendosur edhe në familje. Bashkëshortja e tij, Serla Grabova, është gjithashtu mjekë neurologe pranë Qendrës Spitalore Universitare Tiranë. Prindër të dy vajzave, ata ju shërbejnë njerëzve në nevojë në çdo moment. Me dashurinë për profesionin kanë gjetur kombinimin e duhur mes profesionit dhe familjes. Mes shumë angazhimesh dhe sakrificash për familjen, çifti Ilir Ali Mehmeti dhe Serla Grabova do t'i shohim së bashku si kur më parë në rrëfimin e rrugëtimit të tyre familjar dhe profesional, për herë të parë në një studio televizive, në Visioni Pasdites. Është bukur t'ju shohim bashk, besoj edhe për publikun është interesante të shohë që keni dy vajza, por edhe juve bashk në ekran. Besoj është hera e parë që dilni çift apo jo? Serla, besoj është pak më rezervuar në ekran, nuk e di nëse i ka të shpeshta daljet si Iliri apo jo. Jo, nuk del shpesh Serla. Jo, nuk del shpesh. Si jeni njohur me njëri tjetrin? Ju ka bërë bashk mjekësia, siç është edhe profesioni i njëjtë? Në fakt po. Në fakt po dhe jo ka qenë në origjinë ka qenë një libër. Ka qenë një libër pra rrugës duke u thtu drejt Italisë, 97-ën ne shkonim fatkeqësisht për t'u larguar nga Shqipëria dhe do hynim konkurs mjekësi atje. Dhe aso kohë kush kishte një libër kishte një thesar shumë të madh, se sot është harruar vlera e librit sa e madhe ishte. Dhe këtë libër e kisha unë. Pra kisha një libër të veçantë, aso kohë rrugët ishin me tragedia, rrugë gjata, shumë morshe etj. Dhe Serla vjen dhe kërkon librin për të lexuar librin. Pra, çështja ishte libri dhe aty e më njoft, në të drejtën. Ishit nisur për në një konferencë apo jo, ishim nisur për të nisë vazhdu jetën andej. Është 97-a kur inia. Secilin e hesap të vet. Eksakt. Secilin e hesap të vet, por për shkak të atij konkursit mjekësisë, dhe ky libër kishte të bënte me konkursin e mjekësisë në Itali, ku të dy konkuronin. Kishte kuriozitetin dhe nevojën për ta konsultuar këtë libër dhe këtu e më njoft. Pra sebebi është bërë një libër. Që është një gjë, mendoj shumë e bukur. Pra sot është harruar kjo pjesa që mundet një libër të jetë një fillim për një gjë kaq të madhe. Besoj atë librin e mbani në shtëpi si një aset të çmuar të marrëdhënies tuaj apo jo. Në fakt ishte një libër fotokopiuar. Me kujtse që kishim gjetë, me zorë kishim gjetë me rrugë diplomatike, ministria e arsimit të Italisë. Në atë kohë për po studentë nuk ishte mundësi, nuk ishte internet. Le të themi pak me kokën në 97-ën, pra ku kemi qenë, pra dhe ku jemi sot. Ju nuk njeheshit as pak, pra as nuk ishit parë, ndonse kishit të njëjtin profesion apo jo. Ky tragedi ju bëri bashk. Serla ishte pretekst të kërkoje librin, ndoshta sepse Iliri të kishte të rrequr vëmendjen. Jo. Jo, ishte realisht, jo ishte realisht kërkesa. Edhe sepse ne shkuam në dy qytete të ndryshme. Çfarë të tërhoqi ke Iliri, sepse besoj që un Ilirin tek Serla, Serla është një vajzë simpatike, besoj dhe është evident ajo çfarë mund ta ketë. Nuk kemi nevojë më për fjalë. Serla, por çfarë të bëri për vetët e doktor Iliri? Nga të parë këmbgulja. Unë isha aty pak më e ftohtë. Ai insistoi që takoheshim, të rishiheshim dhe kështu filloi historia jonë. Fillimisht si dy shok, pastaj vazhduan 25 vite me radhë, 26 vjet. Jemi në 26 vite apo jo? Po, 26 vite. Vajzat çfarë moshe kanë?
E madhe është 12 vjeçe, e vogla është 10 vjeçe. Festoj 10 vjetorin para pak ditësh. Kan kaluar vitet, po siç pyeta Serlën Ilir, do doja dia edhe prej teje, përveç shpamjes që besoj të ka të rëshur tek Serla si një vajzë e bukur me sy të shkruar, bjonde, çfarë të tërhoqe në tipin e saj? Çfarë të bëri për veten që të ishte kaq këmbgulës saç Serla thotë? Shife, përveç se do duhet themi çik edhe me kokën këmbë tok, përveç domethënë romanticitet e tjerë heqim këtë pjesën që patjetër është e rëndësishme, kush ka shkuar emigrant aso kohë jashtë, besoj kupton edhe diçka që kanë qenë vetëm. Pra, për gjithçka duhet e dilnim vetëm. Si unë, si Serla, si shumë njerëz tjerë që shkuan ato vite dhe filluan ishin mbështetje për njëri tjetrin. Se vetë gjitha hallet, gjithë problemet, gjithë nevojat që mund kishe, gëzimet, hallet, problemet, gjitha i kishe me veten dhe me njëri tjetrin. Prandaj edhe kjo pjesa e kësaj mbështetjes kaq të fortë është gjë e rëndësishme. Pra ajo konsistenca marrëdhënies, ato vlerat që ne sot i kem fatmirësisht, ne shpresojmë që brezat janë gjithmonë më mirë dhe fatmirësisht si kanë këto halle, po hallet forcojnë. Kështu që kur i del përballë disa vështirësive në jetë, këto e forcojnë në mënyrë vetvet ju lidh. Ju ishit në Itali apo jo? Pra shkuat për konkursin, më that. Kështu që edhe njohja filloi në Itali për të ardhur më pas në Tiranë sërish. Çfarë ndodhi pas takimit në Traget? Jo, pas takimit në Traget në moment para asgjë, ne thjesht aty u njohëm. Dhe që lloj koincidenca për t'u taku prap Traget në kthim për vitrisë. Po, kjo ishte prapërisht rastësi. Kështu që tani kur një herë ndodh, dy herë ndodh, tre herë ndodh, herë do të thotë që diku diçka është e shkruar apo jo. Kështu që nga ai moment tani na ka kaluar më shumë se çerek shekull e kur e mendojmë këtë, do thonë kemi më shumë kohë bashkë se sa ç'kemi me prindet nga krau tjetër kur bën diferencat e edhe diçka tjetër. Po. Atëherë nuk kishte smartphone. Kështu që edhe komunikimi ishte shumë i vështirë me njërin tjetrin, ishim dy qytete ndryshme. Dhe si ja keni bërë? Se pse nuk ishte as koha, apo ishte koha e letrave? E letrave ishte, dhe telefon. Ishte një mrekullisë, ja leshe dotësin. Dhe telefonit fikë liri me letrat Serla, se pse nga ana e meshkujve presim romanticitetin. Çfarë mban mend në ato letra? Ka episode të cilat ende i kujtoni me nostalgji, sepse është një periudhë e veçantë, që ndonjëherë ato marrëdhëniet i bën edhe më të bukura. Sot me rrjetet sociale duket se çdo gjë ka humbur pak vlerën apo. Më tepër se letrat, mbaj mend momentet sepse duke qenë konvikt, kishte një telefon në fund korridorit dhe recepcioniste merrte në telefon dhe thoshte telefoni dhe ti duhet vrapoje se për ndryshe telefoni binte dhe ti nuk e merrje dot telefonatën. Kjo çdo gjë duhet të ishte organizuar që të kapi ato momentet e bisedës telefonike, paktën vitet e para, kuptohet. Po dhe kohë, edhe ajo është e bukur kjo kohë nga dalë të gjërave, pra rrjedha nga dalë të gjërave, është e bukur, se me vërtet komunikimin na ka ndihmu shumë, na ka sjell shumë afër njëri tjetrit, po i djeg etapat. Pra... E me gjitha të, më parë kam përshtypjen që gjërat bëheshin më shpejt se sa tani. Tani të rinë duan më shumë kohë për të njohur. Ka ndodhur kjo për njësa kohë ju është dashur, deri në momentin që vendosë të martoheshit. A, kjo, dhe jo, martesa ju përmëton celebrimin bashkë. Celebrimin, po. Shumë, pra celebrimi ka ndodhur afro 13 vjet përpara, pra gjysmën e kohës kemi qenë pa celebrum, por nuk ka qenë kjo. Të fejuar, ndoshta bashkëtesë kishte filluar bashkëtesë, po. Po, shive, nuk është se u vonu për atë arsye, po sepse të dy ne nuk është se besojmë ke fakti që po të firmosësh një kontratë diku dhe tani u bëre serioz. Mendoj që serioziteti ndodhet te lidhja, ndodhet tek njerëzit, ndodhet tek ajo çka bashkon, te emrusi për bashkë. Kurse ajo do bërë për arsye të ndryshme, i dim. Nëse pritet ka shumë kohë, ju besoj keni qenë të bindur për njëri tjetrin. Po. I dhat kohë vetëm, ndoshta edhe sepse profesioni i mjekësisë është pak i vështirë. Ka qenë kjo një arsye? Jo, kjo nuk besoj se do ndronte shumë kjo, por më tepër shtyu lindja vajzës parë, pra do linte vajza parë. Dhe nga ky aspekt, pra, hajde plotësojmë dhe këto aspekte, po themi thonjza ligjore, sepse Serla ishte shtatzon para se ju të celebroheshit me vajzën e parë, apo jo? Pra, është e rëndësishme, por nuk është ai thelbi i një bashkëjetese apo një martese, nuk është thelbi që kanë shkruar dy letra dhe këto zyrat civile kanë nuk është kaq, shumë e madhe se kaq. Pra ajo është një element i vogël i puzzle-it. I rëndësishëm patjetër për ca aspekte, por pjesa kryesore është të dish të rish bashk, të kuptosh ato karakteristika dhe gjithë secilit, aty ku duhet tolerosh dhe aty ku, si më thon, duhet të këmbgulesh. Dhe komplementariteti, pra njerëzit po qenë njësoj fare identik,
nuk bëjmë për njëri tjetër një identik fare, duhet kënë disa gjëra ndryshe, apo jo? Për të përmbushur njëri tjetërin, apo jo? Fakti që jeni mjek të dy, e vështirëson apo e lehtëson marrëdhënien? Si e shihni ju? Unë mendoj që në disa aspekte lehtëson, sepse kuptojmë njëri tjetërin. Kemi të njëjtin profesion, dim që ky është profesion me sfida, me të papritura, me përballje edhe të situatave të vështira, dhe në këtë mënyrë mirë kuptohemi dhe mbështesim njëri tjetrin. Shkurt, po tra telefonin tret natës, është e kuptuar. Duhet përgjigjesh. Nuk e çfarë dësh. Tashmë kuptojnë dhe fëmijët. A ka kompromise që bënin qoft edhe për faktin që këto orare të zgjatura siç na përmendët orarin, besoj periudha e pandemisë për doktorin ka qenë edhe më e rënd apo jo se. Po për çdo mjek, për çdo. Ka patur një moment ku janë në vështirësi edhe ti dhe i ke thënë jo më se kjo është e tepërt apo e kuptoje situatën atë periudhë? Fillimi ishte deri diku i këndshëm sepse Ilir ishte prezant në shtëpi. Shumica e intervistave bëheshin nga shtëpia. Dhe unë mbaj moment me nostalgji që filloi kjo intervista në Skype. Që kishte shumë panik, po kishte pak hall. Ndërkohë që mbrapa pati shumë hall dhe më pak panik. Dhe në atë moment pasaj duheshim në punë sipër, pra në fillimisht, patjetër besojmë se të gjithë njerëzit kur kanë lejt ato ditët e para në shtëpi njëri me tjetrin, familjet e më radh, ka pas aspekte pozitive fillimisht. Por pastaj, si mbas profilit, do jesh më i blokuar. Presionet shëtësore qenë shumë blokume. Nuk qenë vetëm këto që u morë me Covidin, edhe ato që mërëshim me problemet, thonjë za rutin, zakonshme, se ishin të ndikuara nga Covid-i dhe ato. Kështu i mendoj, çdo profesion mjekësor ka pas një problem atëherë. Këtu, pa tjetër, ka një kuptim e zgjithë profesioneve. Dhe është interesant dhe për shembull, nuk t'ja pret mendja sa lartë është përqindja e mjekëve të martuar me mjekë tjerë. Është numër shumë i madh. I çifteve mes 2000, pse? Sepse ka nevojë për një mbështetje të madhe ndërmjet të dyve në këtë profesion. Sa arrin një mjek të marrë nga puna e vet gjërat që ti sjell në shtëpi dhe nga ana tjetër të dojë ti vendos një limit dhe ta flej mendjen, ti jeti qet, atë që ja këshillojnë shpesh herë edhe pacientëve, është e mundur që të bëhet një distancim nga puna kur shkohet në shtëpi? Bëhet. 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 Nuk mendojmë që nuk bëhet dot, bëhet në mënyrë absolute, por duhet shkuatje me plan. Pra, në kuptimin që kur të shkosh në shtëpi, nuk do sjellësh hallet e punës, dhe kur të shkosh në punë, nuk do të çosh hallet e shtëpisë. Kjo do ishte thelbi. Patjetër ka situata të veçanta që do apo s'do të vret ajo dhe do e marrësh me vete, diçka do përcjellësh. Por jo në përditshmëri, jo në përditshmëri dhe unë mendoj që një nga pikat kyçe që bëjnë shumë kolegë tan është që punon të jetë shumë. Bëjnë një punë në turën e parë, shkojnë diku punojnë një turën e dytë. Jo patjetër ja heqin familjes, ja heqin kohën, ajo kohë nuk kthehet më mbrapsh. Në punë të gjithë jemi të zëvendësueshëm. Në familje jo. Kështu që është një moment reflektiv, është çështje zgjedhësh. Dikush duhet zgjedh. Po, patjetër. Është një moment zgjedhje. A ka ndodhur kjo me ju, keni ndjerë në një moment serl, a keni ndjerë në një moment që nuk i keni dhënë vajzave kohën e mjaftueshme për shkak të profesionit që keni? Herë pas here po, se siç edhe Ilir ndonjëherë bie telefoni dhe në orare që ato kanë nevojë për vëmendje, duhet i shoqërojmë diku. Megjithatë, deri diku janë mësuar që prindit kanë këtë profesion dhe duhet ndihmojnë të tjerët. Ju dukeni në fakt një çift shumë i qetë, dhe që ndodhte ajo që ja sugjeroni pacientëve që të jenë qetë, evitojnë streset, mos t'i mbajnë me vete. Ndodhte kjo me ju, jeni e realisht të qetë, siç ja këshilloni edhe të tjerëve? Kush është ajo që është ndoshta pak më nevrik në shtëpi? Unë jam pak më impulsive. Jam pak më impulsive. Kush është shon kur ka një debat, besoj Iliri në këtë rast apo jo? Debat shumë nuk ka tash, më tepër debat tani kemi filluar ta kemi vajzat. Pra ka filluar të kemi mosha, kanë filluar të kemi mosha që debati është me ato dhe kemi dy mënyra të ndryshme si punojmë me vajzat, por kryesisht është atje. Pra këto debatet mes nesh, nuk e po të them drejtë më përpara ku kanë qenë serlash përgjegjëse për shëshimet. Këtë duhet ta pranoj. Të do të pranoj që është roli saj. Keni patur një bashkëpunim, keni komplementuar një tjetrin, siç e tha Iliri pak më parë. Sot në këtë pikë që jeni, se me të drejtë ju thoni që koha është shumë e zënë për mjekët, sidomos për ata të cilët zgjedhin të jenë një tur në mëngjes diku e më pas të shkojnë diku tjetër. Sa arrini që të jepni kohën e duhur vajzave? Si është një ditë e juaja më saktë? Një ditë e jona. Unë po nis me këtë, se po që në fakt ma tregoj se. Po.
vajza e vogël, që kishte thënë me ty, unë rri rreth 5 orë në ditë. Ishte thënë serdet. Dhe nuk janë mjaftueshëm. Kurse i babi më rri rreth 2 orë në ditë. Dhe pastaj merret me punë dhe me gjëra të tjera. Kështu që kjo është, e thonë, unë mendoj që po ta tha një 10 vjeçë, kjo është e vërteta. Pastaj duam neve ta sjellim si duam, nuk ka ndonjë rëndësi të madhe. Po mundojmë të rrim sa më shumë. Për shembull, dhe në shkollë, mundojmë të çojmë vetë. Qëndrojmë atje ditë për ditë dhe të çojmë bashkë, edhe ai gjysëmorshi që duhet nga shtëpia deri në shkolla, mundësisht të jesh bashkë, kuptosh diçka, çfarë mësimi, çfarë problemi shqetësimi, tash imagjinon çfarë shqetësimi mund të kenë fëmijët. Por pra, ato janë shqetësimet më dha. Ato janë shqetësimet më dha dhe ka nevojë për atë mbështetjen. Mbas ditëve si mbas mbas ditës. Neve faktikisht shumë vështirë ta dim si na vjen mbas ditja. Dhe nuk mund bëhen dot plane, jo vetëm aq, por nuk mund bësh dot plane të sigurta, mund të rasin diku, del një situatë tjetër, një vështirësi. Kështu që mundojmë të paktën fundjavë ta mbajmë të shenjtë fundjavën. Lëvizni shpesh, shkoni në për qytetet të tjera jashtë Tiranës, si funksionon? Se edhe në këtë aspekt besoj që ju duhet jeni në punë. Besoj një ditë në javë është pushim për ju apo si funksionon? Po kur e kemi një ditë në javë jemi shumë të lumtur se përgjithsisht datë ditë gjet në një gjë që duhet bësh, del një konferencë, del një aktivitet, del një diçka. Por unë mendoj që njeriu kërkon të kundërtën e asaj që ka gjatë javës apo kur bën pushimet gjatë vitit. Ne kemi jetën aq të vrullshme gjatë javës, aq atë fundjavën kemi nevojë thjesht të qëndrojmë njëri me tjetrin dhe kaq. Pra të bëjmë atë pushim dhe nuk ka rëndësi ku është. Jashtë qytetit, brenda qytetit, ajo nuk ka rëndësi. Thjesht që të bjerë ritmi. Njësoj se me pushimet e verës, pra kush punon gjithë verën vetëm, izolume me radhë, gjatë të dyre pushimet e verës, do shumë njerës. Dhe ata që punon me shumë njerës, duhet kundër tënë, duhet qetsin. Kryet fundjavë tonë përgjithsisht kanë tendencën të jenë qeta, nuk kanë tendencën të jenë shumë vrullshme, të lodhshme me radhë. Edhe për televizor, e qartë. Natyrë mund. Të vrau ajo fjala e vajzës që 2 orë është babi në shtëpi, mami është 5? Jo, s'më vrau, ajo është një kuantifikim, po unë e di sa jam shtëpi, unë e di që jam më pak, se sa serle, pa tjetër, vret. Zdiskuto, po mendojnë që në gjdo familje, është një lloj luksi tjetë dhe babaj në shtëpi. Është ko, pa tjetër që e heq, po është ko që e shërben për fa, është një lloj, janë dy sakrificat ndryshme, të mashkull dhe femër janë dy lloj sakrificat ndryshme. Po, që të mungon, pa tjetër. I mungon asaj, po mungon dhe mua ato. Dhe ti patë edhe dëshirën për të futur në politikë, një tjetër angazhim. Ishte Serla dakord duke patur parasysh që xhamek në profesion ishte një lloj mungese në shtëpi për shkak se mjekësia e kërkon impenjimin me kohë të plot. Serla ishte dakord në fillim, besoj e keni diskutuar para se të merrej vendimi apo jo? Deri diku. Pas ka qenë shumë dakord më duket. Jo. Do të mësojmë me avash. Po gjithsesi që zgjedhja e ti, Ilir dhe me thonë, ka bërë disa zgjedhje të duhura që tek momenti që në një moment të aktuar të jetës vendosi dhe fitoj një bursë për të shkuar në Erasmus, ku bëri dhe studimet e specializimit në epidemiologi klinike, fillimisht hezitonte sepse ne prisnim fëmijën e dytë dhe morëm vesh pa ato ditë dhe vendosi fillimisht mos shkonte, po me mbështetjen time, ja doli dhe... Jo, ka të bëj, e gjitha është një loj si tush investimi për të ardhmen e atyre fëmijëve, për tanëve dhe gjithë brezit. Dhe kur e kupton këtë, atër e kupton çfarë e duke bërë. Pra, kur ti, gjatë pandemijës për shumë, ishte për gjithë, ishte dhe për familjen ti me ratë parë dhe pra tjetë për tjerët. E njëta gjë është këtu, nuk asë një loj ndryshimi. Pra, fund fare është një loj gjithë ne investojmë tek fëmijët tanë për të ardhmen. Dhe unë besoj, shpresoj fjale madhe, shpresoj që në të ardhme ato ta kuptojnë këto. Unë e kuptoj që tani sot për sot ato ndoshta nuk e kuptojnë. Po kur t'jenë punë, do t'a prekime. Është herët, ka nevoja më bazike, por nesër të duan t'jetojnë në qytet më social, më të bukur, më t'jerë, është diçka komplet tjetër. Këto do donim gjithë në përfmit tanë. Edhe një pyetje e fundit, do donit që vajzat vazhdoni mjekësinë, duke qenë se të dy jeni mjek nga eksperienca që keni patur? Serla nuk është por dakord. Unë mendoj që do jetë zgjedhja e tyre, nuk do ndikoj as pozitivisht as negativisht, do ta vendosin vetë. Vendimi është absolutisht i tyre, s'ka asnjë lloj diskutimi këtu, por në përgjithësi mjekët nuk i këshillojnë më fëmijët e tyre të bëhen mjek. Pse? Sakrificë shumë e madhe.
është një lodhe shumë e madhe, me thonë drejtën, ne kemi marrë për si për dhe do e bëjmë, por nuk përkthehet mbrapsh në aq, në, po them, po flasu të ashtë për gjithë mjek dhe infermier. Nuk përkthehet, nuk ta din aq shumë njerëzit, noshta shumë mjek ta na thonë, të ta di Zoti nesër. Po njerëzit nuk do ta harrojnë. Nuk është e vërtet, nuk është se e harrojnë, po pa tjetër, ka një përqindje harrese. Është punë shumë e vështirë dhe është punë fatkeqësisht profesioni lënë vetëm. Pra, kolegët ndihmojnë njëri tjetrin, por nuk kanë një mbështetje të vërtet. Kjo është e rëndësishme që ne ta bëjmë këtë. Pra të kuptojmë që në komunitet, që mjekët apo infermierët mbështesin shoqërinë, duhet dhe shoqëria të mbështesë mbrapsht ata. Por ndyshe thjesht herët avon kjo shoqëri nuk do të dojë më të punojë aty dhe neve po shohim vende të tjera të Europës që nuk po shkojnë më drejt asaj të fushë. Për momentin ata na kanë nesër, e mbushin vendet me ne, por kur të mos kenë këtu do ketë një kolaps shumë të madh. Prandaj është mirë që të vendoset edhe një herë ky pakt i shoqëror ndërmjet fushave mjekësore dhe fushës shoqërore të kuptojnë që është një dhe është rrugë me dy kahe. Po vendos kjo? Absolutisht. Është rrugë e gjatë, është rrugë e lodhshme, do të thotë mësosh për ditë, do të thotë punosh për ditë, do të thotë marrësh parasysh mungesën e gjumit, distancimin, largimin nga familja me orë, por unë mendoj që është një satisfaksion i brendshëm shumë i madh. Ajo që ka rëndësi në thelbër është ta kenë lirinë, siç e thatë edhe ju pak më parë, për të zgjedhur atë. Absolutisht po. Duhet ta zgjedhin vetë, por duhet ta zgjedhin duke pa përpara mbite. Dhe neve nga brezi jon, e brezit tyre, ka ndryshu shumë. Pra në qofë se në brezin ton mendoj punon diçka dhe 20 vjet, 50 vjet do bësh këtë punë, ose brezi prindërve tan, ke brezit tyre shumë dinamike, jeta dhe puna dhe shoqëria shumë dinamike, ne po e shohim që ke rinia sot, pra janë 2 vjet diku, 3 vjet diku tjetër, 4 vjet diku tjetër, lëvizje shumë të mëdha, që s'kan qenë më parë. Kur ato të shkojnë moshën e duhur, patjetër ne do kemi orientimin ton, por jo sforcimin ton, vetëm orientimin. Patjetër, për mua ishte shumë kënaqësi të kisha të dyve në vizionin e pasdites. Faleminderit, faleminderit, kënaqësi. Kënaqësi edhe për ne. Ne do të shkojmë në publicitet, rikthehemi vetëm pas pak.